Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Mirënjohjen më të pakufishme ndaj jush, qendrestarëve të pamposhtur të kauzës së drejtë të shqiptarëve. Mirënjohje ndaj oratorëve të kësaj platforme. Shpërndajnë anë kanë vendit të vërtetat e kauzës tonë. Të dashur miq, sot përsëri vazhdoi betejë e guximtarëve të Thumans, Fush Kruq dhe Kruq. Betejë kundër ndëshkimit të 80.000 banorëve, duke i privuar nga rruga e ndërtuar mbi tokën e tyre. Betejë në emër të 500.000 shqiptarëve me të varfrit e Shqipërisë, me të varfrit e Europës, që në një akt madhor antikushtetues, në një akt urrëti raciste antishqiptare të Edi Ramës, vend taksen e ardhjes në Tiranë. Ndërkohë që qytetarët të gjitha zonave tjera të vendit me të ardhura 2-3 herë më të mëdha se sa ata të rrethëve të veriut nuk paguajnë asnjë qindark për të ardhur në kryeqytetin e tyre. Edhe ata udhtojnë në rrugë, në autostrada 2A, në superstrada, kalojnë tunele dhe rrugë të gjëra, por asnjë s'paguan, sepse Edi Rama urren me një urrejtje trashëguar veriun dhe banorët e saj. Hiqen nga mendja Edi Rama se do e fitosh dot atë betejë. Ajo do jetë betejë në të cilën do mjerohet regjimi. Do jetë kryengritja paqësore e të gjitha zonave të veriut kundër diskriminimit, kundër urrëties raciste, kundër ndëshkimit pa merituar. Të dashur miq, kjo javë ishte një javë lufte, një javë sikur Shqipëria aty ishte një zonë lufte. Të vrarë, të plagosur, të vetvrarë, më shumë se në të gjithë Europën të marrë së bashku përveç frontit të Ukrainës. Dje në mes të rrugëve, në mes të ditë, rrugët më kryesore, shkrehen bateri, plumbash, mram, ekzekutohen velipoj, dy vlezër, kryeplaku i një fshatit Tepelen, me Maliaj, gjendet i therur me thik në një prua të me Maliajt.
të zhapokikës. Në çdo kanë të këti vendi, krimi, zotron, bën ligjin, kontrolon rendin dhe kanë duar rendin. Të dashur miq, krimi, vrasjet, trafiqet, grabitjet, janë sot përslim madhor për jetën e çdo shqiptari. Dhe çdo ditë, çdo javë ato do të bëhen më të rrezikshme. Alianca e qelpsirave që u krijua në vitin 2013 kundër rendit demokratik nga Edi Rama është ndruar sot në aleancë krimi, droge, trafiqesh, vrasjesh, vjedhjes të shqiptarve. Ishte ajo aleancë në moton qelpsira të gjithë vendit bashkohuni kundër Sali Berishës. Ky sot shprehet me sundimin e krimit shtetror, me dominimin e krimit mbi parlamentin, mbi qeverin, mbi drejtsin, mbi policin, mbi të gjitha institucionet. Kryetari i pushtetit, Edi Rama, si shpërblim ndaj bandave kriminale, liroi një nga një vrasit serial të dënuar për jetë, ndërhyri në çdo rast dhe liroi faktikisht që të gjithë përveç njerit. Ka bërë dhe bën përpjekje direkte, kriminale, për të liruar dritandajtin, vrasin e katër dëshmorëve, katër oficerëve të policisë, sepse Edi Rama ka qenë dikur i kontroluar kryekput nga dajti dhe sot a i kërkon reston. Dashur miq, ju ndigjoni për vrasje, për plagosje, për vjedhje, por mos harroni se në të gjitha këto raste pa preashtim, qëndron një zyrtar, qëndron një deputet, qëndron një qeveritar, qëndron vetë Edi Rama. Po, krimi solli Sajmir Tahirin, askush se mori vesh, po bodyguardi i tij u ekzekutua duke folur në telefon me Tahirin. Kjo është e vërteta dhe ndodhin mes Tiranës. Pastaj dolën Habilajt, ta trafikantë të rrezikshëm për Shqipërinë dhe Italinë, që përdorin skafin, përdorin veturën, përdorin të gjithë pushtetin e tij. Krimi
pasi e largoi antimafia italiane nga detyra Tahirin, sollin pushtet Xhafen, e vlla i tij, një kriminal i pamshir, një ullheqës, një drejtues, rrjeti, ndërkombëtar droge në Bolonjë dhe në Venezuelë. Përfundoi rendi tek ta luan balla, i akuzuar për porositë vrasje në sallë gjyqi. I akuzuar se ka urdhëruar vrasje avokatit që pa dokumentat, se ta u lanë kriminele kishë porositë vrasje. I shpëlar nga akuza, nga serial killer i Nureddin Dumani, i cili do të thoshten rrëfimet e ti, se nuk është Taulanti që urdhëroi futjen e revoles për të arrestuar Manhasët. Në një kohë kur ata s'kishin asnjë lidhje, u bajten muaj e muaj të tërë në burg për Taulant për tualet kriminelin. A nuk ishte Edi Rama? A nuk ishte Edi Rama që dojë thosht Elvis Martinit se ta dim targën? Nuk u ekzekutue kushëriri ti në urë dhe vrasjet në urë në gjitha kohrat janë vrasje policie. A nuk ishte Elvis Martini që në pamjet e ditë fundit shoqëroj nga një oficer policie? Pra, a nuk ishte Edi Rama, që Rahman Rajn bënd të deputet për zdyti, e tani që e kanë hequr, fut në këshill, në asamble, vajzna po mbeste e ti, a nuk është Edi Rama, që pasi u largua nga parlamenti, kriminali, Ndoka, Arpër Ndoka, e emroj, kryetar politik të përlejën të partijës krimit. Ramiq, kjo është mjetis krimi, është teren krimi, qeveria dhe krimi janë një dhe të pandar. Edhe njëherë, pra pa çdo akt i kriminel, fshihet një minister, një deputet, një zyrtar, një gjykatës, një prokuror, një oficer policie. A nuk treguan dosjet se si shefat e krimeve nuk tregonin bandave se ku i kanë kundërshtar në zbatim të strategjisë, se Edi Rams kokën t'i hanë njëri tjetrit? Pra, këto që ne pam këte javë, të janë pasqyrë dhe vetëm pasqyrë e këti regjimi krimi, pasqyrë e aleancës së pushtetit me krimin nga 2013 a gjerë sot. Gjitha këto dëshmojnë se sa jetik është qendresa jonë, se sa vendimtar është mos binja civile. Prandaj dhe
duke ju përgëzuar, duke u shpreh edhe njëherë mirënjohje. Ju ftoj të vazhdojmë betejën tonë, të pandalshme, gjerë fitore. Ditë nejte, tek bashkia, në 11, për të treguar vendin, njërin për hajdutve me të shpifur, të tokës shqiptare, Erion Velisë. Edhe njëherë, mirë njohjet pak u fishme nda jush. Fitore, fitore, fitore.